Vota e qytetarëve në zgjedhjet europiane shpeshherë shoqërohet nga pritshmëria se diçka do të ndryshojë, se diçka do të bëhet më mirë. Sipas Boyd Wagner, kryeanalist i qendrës së sondazheve të Euronews, të dhënat tregojnë se çështjet kryesore që shqetësojnë europianët janë ekonomia dhe siguria. Gjithashtu ata kërkojnë më shumë stabilitet. Numri një është ekonomia, gjërat që kanë të bëjnë me fuqinë blerëse dhe inflacionin. Së dyti një çështje që është shumë e ndjeshme në çdo vend është emigracioni, ajo mbetet shumë e rëndësishme. Shqetësimet ekonomike kanë rilindur në Bashkimin Evropian, por këtë herë ato lidhen me aspektet të tjera të jetës. Euronews pyeti disa njerëz në Bruksel për mënyrën se si duan që bëhet të kujdeset për ta pas zgjedhjeve. Nëse doni të bëni diçka për klimën aktuale, duhet të paguani, ndaj ekonomistët janë të rëndësishëm. Për mua është më rëndësi që si Bashkimi Evropian të bëhemi klimatikisht të pavarur dhe të vazhdojmë në shtegun tonë. Për të arritur aty duhet diçka që të jetë pranueshme në nivel shoqëror dhe jo që vetëm të pasurit të pasurohen dhe të varfrit të bëhen më të varfër. Stabiliteti ekonomik. Të gjitha ekonomitë tona janë të ndërlidhura me botën globaliste. Në Irlandë kemi dhe probleme lokale. Kemi krizën e fortë të strehimit, atë të kostos së jetesës dhe mendoj se politikanët nuk po i marrin seriozisht këto çështje, sidomos politikanët e Parlamentit Evropian. Në nivel politik, diskutimet janë të fokusuara te konkurenca, por në nivel qytetar, ato kanë në fokus jetën e tyre të përditshme. Sikur se thon ekspertët, janë dy anët e së njëjtës medalje, por sa i takon mbrojtjes që është në top listën e leadershipit të Brukselit? Nëse politikanët shqetësohen për konkurencën, kjo ka të bëjë me buxhetet e shteteve dhe këto buxhete natyrisht përkthehen në paratë e popullit. Ndaj ka një lidhje të fortë kur bëhet fjalë për fushën e mbrojtjes. Kemi parë edhe njerëzit që shqetësohen për këtë, por kjo varet shumë nga vendi se ku jetojnë ata. Pritshmëritë variojnë nga vendi në vend, por të gjithë votuesit kërkojnë një perspektivë më të mirë për të tashmen dhe të ardhmen.